Për shëndetje dhe mirë se vini në parashikimin e javës, shenjë blicjapit, që nisë kjo javë me hënën e plot në shenjën tuaj. Po, nuk është e keqe, nuk është negative, ju ndihmon në shumë gjëra dhe shumë aspekte, por për parashikimet e detajuara të shenjës tuaj, normalisht i gjeni në kanalin tim në YouTube Zodiac Oracle. Për parashikimet e javës tani jemi aktualisht të kundodhemi, sigurisht like, follow, share dhe vazhdojmë. Vazhdojmë të shohim se çfarë java dhe fitime dhe ekuilibra ekonomiko-financiare dhe sa thuash, nëse do të keni ditur si të silleni, nëse do të keni qenë mjaft të disiplinuar në realizimin e objektivave tuaja, në qoftë se keni vepruar mirë, atëherë arrini të keni një goxha stabilitet ekonomiko-financiar dhe arrini një farë mirë që një je dhe stabiliteti brenda jetës tuaj, do të thënë që sot e vini re këtë gjë dhe sigurisht që është dhënë e plot. Ndikimi i kësaj gjëje, kjo që ka nisur që janarin që lan pas, janarin e 2023-shit, dhe që lan pas janarin që pjesht muajin janar, dhe po kjo ajo që është më e rëndësishme është fakti që dhe normalisht kemi dhe Jupiterin këtu dhe Jupiteri krijon një aspekt shumë të mirë me hënën e plot në shenjën tuaj sot, por dhe për ju që keni Jupiterin në shenjën e blicjapit, favorizoni edhe më tepër akoma. Kështu që po, është moment i bukur sot ku shikoni më në fund se keni arritur të paktën të keni një stabilitet ekonomiko-financiar dhe stabilizohet jeta juaj dhe duket se vjet një farë mirëqenje je dhe prosperiteti prej këtë në vazhdim në jetën tuaj. Mirë, shumë mirë. Për ju që akoma keni vështirësi ekonomiko-financiare dhe po përpiqeni akoma të gjeni një farë balanci midis shpenzimeve dhe fitimeve, atëherë le të themi se nëse do të dini të veproni si duhet, nëse nuk do të shpenzoni më shumë nga ç'duhet, nëse do të dini të kapni ato ofertat, propozimet që ju bëhen siç duhet, atëherë le të themi që këtu edhe ju arrini të keni ato fitimet tuaja. Okej, do të thënë mundoni të ekuilibroni njërën me tjetrën dhe të dini goxha mirë me rezultatet tuaja. Sigurisht që humbjet e fitimet janë brenda loje, por që për ju për shembull që keni dashur të investoni ose të investoni diku, do kuptoni shumë mirë për shembull që duhet të harxhoni, por që edhe të fitoni. Thjesht mundoni të siguroheni se harxhimet nuk janë më shumë se fitimet, okay? Por që ditë e bukur kjo sot për financat dhe për të arritur një farë ekuilibri ose përse i përket investimeve të zënë një farë, do të thënë të kenë një farë rezultati pozitiv. Ato investime që bëni, thjesht mjafton të mos dilni jashtë parashikimeve, okay? Dita e martë tani, ditën e martë nuk e di pse do të ndjeni çik si, të paktën shpirtërisht dhe përsa i përket ndjenjave tuaja dhe aspiratave tuaja, pavarësisht se dita e hënë është ditë shumë e mirë për financat, në vijat të përgjithshme për jetën tuaj, akoma duket se diçka nuk po shkon ashtu siç duhet. Domethënë, ta zëm se jemi shumë mirë ekonomikisht, financiarisht ose arrim të kemi një farë ekuilibri, por pastaj kujtohemi se ka edhe diçka tjetër në jetën tonë që nuk na lë të jemi rehat. Për shembull, akoma nuk e kemi arritur të jemi me personin e dur, akoma mungon ajo dashuria nga jeta juaj, mbase nuk jeni akoma atë nivel që keni dashur të jeni me jetën tuaj, pra diçka ka që nuk ju bën të ndjeni mirë, pra dita e martë, dhe po mund të zhgënjeni nga një person, ose sa thuash thjesht në vija të përgjithshme mund të kuptoni se pavarësisht fitoreve, nuk keni arritur akoma të jeni atje ku realisht jeni dhe ndonjëherë vjet re dhe se keni pritur reagime nga persona të caktuar, dhe ato reagime nuk po vinë akoma. Nëse çik të përhumbur jeni ditën e martë dhe me sa duket akoma ato gjëra që prisni të vinit nuk kanë ardhur ende. Për sa i përket ditës së mërkurë, fitore përsëri, më në fund këtu pavarësisht ditës së martë që jeni akoma çik si kështu nuk e di se çfarë, kemi një fitore shumë të madhe. Do thënë gjithçka që duket si një farë boshllëku ditën e martë, ditën e mërkurë është si ta thuash, ku ti them, për këtë qiellin me dorë le të themi. Kështu që po është momenti ku mund të gëzojeni, është momenti ku mund të shikoni se akoma jeni në kohë për të realizuar ëndrat tuaja ose duket se një ëndër e juaja bëhet realitet. Pra është thjesht ditë arritjesh, qëllimesh që keni,
përmbushjes të ëndrave, aspiratave, objektivave, kështu që është ditë shumë e bukur kjo, dita e mërkurë në vija të përgjithshme për një ëndër tuaj që bëhet realitet, le ta themi kështu, le ta mbyllim, sepse nuk është edhe e nevojshme ta zgjasim shumë. Gjithashtu është një ditë shumë e bukur, domethënë ku ju kuptoni se ose ripitoni, pra nëse dita e martë është një ditë që nuk ka vetbesim, domethënë duket sikur ju duket vetja të pakët, të vegjël, pa vetbesim, sikur nuk ja dini dot ditën e mërkurë. Menje për sine, kupton, dhe fitoni përsëri atë betbesimin tek vetja juaj, pse? Sepse me sa duket përmes një vlerësimi që i bet punës tuaj, ose një fjalë të mirë që u thuhet nga personi që keni në krah, ose nga një, se ti se çfarë vjen në jetën tuaj kështu papritur, duket se ndjeni përsëri me vetbesim, domethënë kthehet vetbesimi dhe çdo fjalë të realizohet ajo çka realisht kërkoni të realizoj ditën e mërkurë. Ditën e njëjtë tani. Ditën e njëjtë përsëri, domethënë çfarë vjetre, nuk ka më ndikime negative. Shiko, këto janë parashikime që uni bëj sipas mënyrës time. Nëse dikush rastis që shikon letra për shembull si puna ime dhe nuk kënaqet me interpretimin që bëj kësaj letre, mos harroni që gjithmonë këto janë interpretime personale. Ju e dini shumë mirë dhe zyrt harroni këtë gjë, okay? Që mos u bëni keq dashës, dua të them, kundrejt njëri tjetrit. Atëherë, këtu çfarë vëre? Tani për ju që jeni një marrëdhënie çift që nuk ju kënaq, e mbyllni këtë gjë. Domethënë, për ju që nuk e keni gjetur akoma jeni me dikë, por nuk e quani personin e jetës tuaj, e largoni këtë person nga jeta juaj. Për ju që për një kohë shumë të gjatë ju kanë mbajtur në gojë, keni qenë objekt bisedash, ka pas persona në jetën tuaj që kanë ndikuar në vendimarrjet tuaja ose kanë dashur të ndikojnë në vendimarrjet tuaja, duke qenë shkëputur prej këtyre personave dhe këta nuk kanë më ndikim tek ju. E njëjta gjë vlen për marrëdhënie me motra, vëllezër, nëse këto marrëdhënie ka qenë toksike, duket se këta më ndikim tek ju nuk kanë, ose të paktën ndërpriten këto lloj marrëdhëniesh ditën e njëjtë, dhe në përgjithësi le të themi që personat që vinë në jetën tuaj prej këtej në vazhdim nuk do të kenë më tiparet e atyre personave që kanë ekzistuar deri më sot në jetën tuaj, domethënë personat që s'mund të kishin besim, personat që u lirin në balt, personat që thjesht kërkonin të ndërhynin në jetën tuaj por nuk ju jepni zgjidhje problemeve dhe çështjeve tuaja, thjesht ai ndërlikonin edhe më tepër. Kështu që le të themi që prej këtej në vazhdim jam shumë optimiste për sa i përket jetës tuaj sociale dhe jetës tuaj sentimentale me personat që vinë prej këtej në vazhdim, them se do arrini të keni një person i cili nuk do i ngjaj atyre që keni pas, por që vjen me, sa thua, mundësi realizimi më të mira pra për ju. Çfarë mund të them tjetër për atë letër? Dhe përse i përket bashkëpunimeve, duket se më në fund arrini të keni bashkëpunime me vlerë prej këtë në vazhdim, që nuk kanë si qëllim t'ju boshatisin, por kanë si qëllim t'u ambushin xhepat, okay? Dhe t'ju vlerësojnë për atë që realisht jepni dhe ofroni. Po, dhe ku vemi tani? Vemi në ditën e premte. Dita e premte tani, gjithë bota është e juaja, nuk më bën çudi. Normalisht kjo hënë e plot është në shenjën tuaj, është në banesën tuaj të parë, jeni ju vetë, dhe ajo që ka ju thash për ditën e mërkurë, nuk e keni idenë se sa bete juaja ditën e premte, ose ditën e premte më në fund kuptoni se keni arritur në finishin tuaj ose të paktën një objektiv, një ëndër, një diçka që prisni ta realizonit, më në fund e realizuat. Mos harroni ndikojeni më tepër ju që keni lindur në dietën e dytë të shenjës tuaj, unë thash nga data 4 deri në datën 8, por që nuk i dihet se çfarë të tjera, nuk i dihet se si e keni hartën tuaj dhe ku mund të keni planetet të tjerë në këto grada, le të themi, në shenjë, në këtë shenjë. Kështu që gjithë bota është e juaj, apo ditën e premte do të ndjeni pikërisht kështu, jeni lodhur, jeni raskapitur, jeni munduar, por duket sikur edhe po vlerësojeni dhe po realizojeni avash avash ose të paktën për ju që do ju bëhet një propozim dhe ka shumë mundësi që një pjesë e mirë juaj të merrë një propozim për martesë ose për fejes ose për një fillim të ri në jetën tuaj ose në një ambient pune ku jeni ju bëhet një goxha ofertë madhe e bukur, duket se këtu përmbushni një prej qëllimeve tuaja kryesore. Për ju që keni pas probleme shëndetësore ose në prakticitetin tuaj, të mos harroni që jeta ose thua shëndeti është një prej vlerave më të madhe, ka vlerë më të madhe në këtë jetë, kështu që edhe ju me sa duket ja dini të keni një fitore shumë të madhe, pra bëhet fjalë për fitore dhe më në fund duket se ja dolët ose po ja dini shumë mirë. Dhe po, pjesë e kësaj fitore dhe është jeta juaj e re, me ndoshta një person që vjen në jetën tuaj, për të qëndruar dhe për mos të larguar më, me një ofertë apo propozim shumë të rëndësishëm që ju bëhet dhe që ju ndryshon jetën tuaj të rësisht dhe rënjësisht, për çfarë do gjë që është e re në jetën tuaj, gëzoni sepse ka ardhur t'u ndryshoj jetën përfundimisht. Dhe këtë gjë kuptoni ditën e
shtun. Dhe ditën e diel, e, o më bukur se kash, nuk di çfarë të them. Gjitha vështirësitë që keni pas kanë kaluar, shëndeti juaj po gëzoni shëndet të plot, ekonomia, financat përmirësohen dhe personi që vjen në jetën tuaj vjen më në fund për të qëndruar.